Gjykimi në Hagë i ish liderve të ushtrisë qirimtare të Kosovës ishte në fokus të fjalës së kryeministrit Edi Rama në samitin e Këshillit të Europës që po mbahet në Reykjavik të Islandës. Për të treguar se padrejtësit ndaj popullit të Kosovës ka nisur pikërisht nga ky organizëm ndërkombëtar, kreu i qeverisë hoqi një paralele midis presidentit Zelenski dhe ish presidentit Hashim Thaçi, i cili akuzohet për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po gjykohet nga një gjykatë e botës demokratike, por e mbështetur në një raport të 2011-s, i cili në mënyrë diellzore u sponsorizua nga presidenti Putin. Akuzat të pabazuara për trafikim të organeve njerëzore u ngritën si një fushatë kriminale që njollosi Shqipërinë dhe Kosovën. Ndaj, dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flasë për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, më duk si kur pash presidentin Zelenski 10 vjet më vonë, gjykuar nga një gjykatë veçantë ngritur mbi akuza absurde. Këshilli të Europës i kërkoi të bëjë një hapas dhe të rrëzoi raportin e Dick Martin dhe pretendimet për trafikim të organeve njerëzore. Asambleja e Këshillit ka detyrim që të gjykojë dhe rishikojë çdo gabim, e në këtë rast i hap rrugë të rregjës së raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë për trafikimin e organeve njerëzore. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën. Sot do të ishte më keq se sa të bëje ky gabim i rënd para 12 vitesh, ku shumë votuan atë raport të turpshëm. Së bashku me anëtarët e tjerë të Këshillit të Europës, kreu i qeverisë firmosi dhe marrëveshjen për regjistrimin e dëmeve të shkaktuara nga lufta në Ukrainë. Yes.